Lutja është një rrugë për të komunikuar me Zotin. Njeriu kërkon qetësinë shpirtërore përmes lutjes dhe pendimit. Në Islam, lutja është adhurim dhe manifestohet në dy forma. Lutja individuale, me vullnet të lirë në çdo kohë dhe në çdo moment, e njohur ndryshe si dua, dhe lutja e urdhëruar, e cila realizohet përmes ritualit të faljes, i njohur si namaz. Duaja, në aspektin gjuhësor, vjen herë në kuptimin e kërkimit të ndihmës e adhurimit, e herë në kuptimin e lutjes. Në aspektin njerëzor, lutja është kërkesë. Çdo nevojë morale, materiale, ne e kërkojmë prej Zotit. Kjo lutje mund të jetë me fjalë, mund të jetë me gjendje, mund të jetë edhe thjesht me zemër. Lutja në vetvete është një tregues dhe domosdoshmëri e besimit ku njeriu, duke paraqitur gjendjen e tij nevojtare, me përulsi e respekt, kërkon prej të gjithë mëshirshmit çfarëdo që dëshiron. Përmes duas, njeriu i kërkon Zotit të tij qetësi shpirtërore, i kërkon lehtësim nga problemet e kësaj bote, i kërkon mëshirë për gabimet e tij, i kërkon falje, i kërkon për këtë botë dhe botën tjetër, sepse Zoti i tij i ka premtuar: "Lutmëni mua se do t'ju përgjigjem." Lutja është një lidhje dhe marrëdhënie e fortë mes robit dhe Zotit, dhe një ndër cilësitë e Zotit është edhe El Mujibu, lutje pranuesi. Për besimtarët, jeta nuk mund të mendohet pa lutjen, sepse jeta vetë është një lutje nga lindja në vdekje. Krenaria e njerëzimit, profeti Muhammed ka thënë se lutja është vetë adhurimi. Kjo pasi teksa i lutesh Zotit, ti ndjen nevojën që ke për të. Teksa i lutesh Zotit, ti je përulur dhe nënshtruar vetëm atij. Andaj, në çastet kur ke arritur përkushtimin maksimal ndaj Zotit, lute atë sa më shumë, pasi ka momente të caktuara kur lutja pranohet më tepër. Nuk ekziston asnjë moment gjatë të cilit njeriu nuk ja ndjen nevojën lutjes. Në derën e mëshirës hyjnore mund të hysh me lutje, dhe lutja është ajo që tërheq mëshirë mbi ne. Shpesher lutja del nga zemra drejt për drejt, vetëm si një ndjenjë, në formën e një dëshire të zjartë atë një pasioni. Në këtë rast, njeriu nuk përdor asnjë fjalë. Ndoshta as buzët nuk i lëviz, po ai është aq i ndërgjeshëm se Allahu e di gjendjen e tij dhe atë që do zemra e tij më së miri, dhe lë gjithçka në dorë të tij. E kështu, gjen përmbushje për kërkesat dhe lutjet që ka. Kur profetin Ibrahim po e hidhni në zjar, në çastin kur çdo shkak hesht, çdo mundësi është e pamundur, urdhri hyjnor i bëhet atij burim shpëtimi në një formë të tillë që askush nuk e priste: "O zjar, bëu i ftoht dhe shpëtim për Ibrahimin." Dhe zjari u ftoht. Mendoni për një çast profetin Muhammed alayhi selam. Lutja është një fjalë që përsëritet e përsëritet e nuk ndahet nga buza e tij. Përgjërimi e thirrja e shpirtit të tij nuk rreshte asnjë çast. Çfarë tjetër bën njeriu në jetë përveç adhurimit? Ha e pi, shtrihet e ngrihet, qeshe qan, gëzohet e hidhërohet, martohet, bëhet me fëmijë, vesh rroba të reja, niset për udhëtim ose kthehet nga udhëtimi, lufton, përpiqet, kthehet nga betejë, merr një lajm të mirë atë hidhur, takon një mik të dashur, sëmuret, shërohet, fle, shikon një ëndër të bukur ose një ëndër të frikshme,
bashkë me këto, bën dhe qindra gjëra të tjera. Gjendet edhe në sa e sa situata të tjera. Ja, profeti, në të gjitha këto situata, gjatë gjithë këtyre veprimeve, thot nga një lutje të posaçme për atë situatë, duke lartësuar qënjen e tij njerëzore. Përveç këtyre, ka edhe plot ngjarje që përjetohen jashtë njeriu, që interesojnë ati në mënyrë indirekte si që janë fatkeqësit natyrore. Edhe në këto raste, profeti lexonte lutjet e posaçme, në mënyrë që edhe të formohet shpirti i përbashkët i shoqërisë, edhe njerëzit t'i drejtohen Zotit në çdo situatë. Kur një gjest kaq i vogël sa ç'është lutja, çfarë të pengon ty që ta bësh? Andaj, lutu, o njeri, lutu sepse Zoti yt është aq bujar, sa nuk them kërkënd duart bosh.